Ok, mi qemi me Brenaldon këtu, edhe Eli Farën, dhe sigurisht dhe këta tjerë. A, s'ka gjë. Dhe jemi gati për të bërë surprizën, Gjulia po vjen. Është një pyetje plak se... do me vërtet këtë gocë, apo... Patjetër. Okay. Pse më shumë s'ta bëj po të thotë se po na harxhon Eli, na harxhon edhe. Gjithsesi faleminderit juve, s'ka problem. Kreksi. Mund të thotë se inshallah thot po. Inshallah thot po, plak se nëse nuk do thot po, gjithë kjo do të harxhohet kot. Do i gjetëm gjithë kot. Okay. Tash 6000 euro i ke Edit, por mos ka problem. Miki, vazhdo para ti. Vazhdo para ti, na thuaj kur ço mesazh kur ti je gati. Ti je Gjulia? Po. Të të dhemi e lune, ti je më e bukur, të të dhemi e konqe, a u pas me skinë, të të dhemi e lune, ti je më e bukur, Gjere bashk, shumë të bëndra, shumë dashuri, shumë gjerë. Ti e di shumë e që kjo është shumë për mua, që dohet kërkoja të shumë nga të shumë. Oh my god, faleminderi, që që po dri? Wow, që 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 Faleminderit Eli Fara, erdhi në këtë kontekst. Po, do të them kam një lokacion, jam shumë të kënaqur. Faleminderit.